Sot do tregojmë historinë e Helena Pasantinos, e cila ka dy medalje edhe një kup në studio. Kjo është ajo medalja në ndimore gjitha shfaqive dhe njerë në rangomtar. Kemi kupën e cilat është në aspektin teknik, edhe kemi dhe një medalje që është akoma më rëndësishme besojnë. Në rang evropian. Në rang evropian. Dhe Helena Pasantino është vetëm sa vjeqet e Helena? 7 vjeç. Faleminderit që na bëre të ndihemi për pak sekonda kampion. Mund t'i mbajmë edhe pak? Po. Faleminderit shumë Helena. Me ne është gjithashtu Marcel Peti, i cili është drejtori teknik i Federatës Shqiptare të Taekwondos. Është kënaqësi që jemi së bashku dhe trajner, ai që është kujdesur për këtë rrugëtim të Helenës. Mirëmëngjes dhe mirë se vjen. Një rrugëtim ne mundohem ta shpjegojmë thjesht për familjen që po na ndjek, por besoj kërkon pas shumë punë edhe mund nga të gjithë ju. Pa tjetër është një punë mbrapa, le të themi, në palestër, që Elena ka rreth 2 vjet që stërvitet për këtë event. Hapi i parë ka qenë shpallja e kampione kombëtare në moshën e saj dhe në peshën e saj. Ka fituar 3 ndeshje relativisht të vështira, është shpallur kampione kombëtare, madje është shpallur dhe sportistja më e mirë aktivitetit për fëmijët. Fantastike. Ky ishte hapi që ne hodhëm për Facebook, patjetër. Hapi i parë. Sepse ishte le të themi daljet e para të Elenës në kampionate dhe në ndeshje. Më pas u përfaqësuam ndenjësisht në kampionatin evropian, që për herë të parë do ta theksoj që u mbajt në Tiranë dhe ishte një augur i mirë për ne që sollëm dhe medaljen e parë evropiane për Shqipërinë. Është kjo që kam unë. Po. Kemi deri ta ke. Deri ta ke, sepse është një punë shumë e madhe. Kampion Evropë po. Ta pyesim Elenën si dihet një kampion? Si ndihesh ti? E lumtur shumë. E lumtur shumë. A je lodhur në stërvitje do pak? Pak. Pak. Sa orë je stërvitur më tregu? 2 orë. Sa vite ke që merresh me taekwondo? 2 vjet. Si nisi? Kush të futi në kurs në stërvitje? Prindërit? Më futi mami dhe babi. Mami dhe babi. E dihet ti më përpara se çfarë është taekwondo? Jo. Jo. Së dije. E si të duk në fillim kur nisë të bësh stërvitjet e para? E bukur. Çfarë të pëlqen për taekwondo? Lëvizjet. Lëvizjet. Si bëhet një përshëndetje në taekwondo? Na trego pak. Edhe një herë. Çariot. Kyongi. Bravo. Do ta mësojmë edhe ne. Tani ne do të zgjidhim se të bëjmë këto, se po vinë këto. Kështu përshëndet ti kundërshtarin. Kundërshtare në këtë rast, patjetër që përballet me vajzat në këtë disiplinë. Është kundërshtare, nuk është armiku. Kundërshtare, ti e respekton kundërshtarin tënd edhe më tregon të vërtetën. Të trembet ndonjëherë konkurrentët që ke përball apo jo? Jo. Asnjëherë. Jo. Jo sy pa trembur. Po, ke si duk kjo kundërshtarja që të bëri ty fituese të parë medaljes së artë? Pak e fort, po unë e munda gjithsesi. Cilat ishin pikat e forta? I mban mend ku mund të ishte hasur pak më shumë vështirësi? Çfarë kishte ajo të veçantë? Lëvizje. Lëvizje. Po ti si u përgjigje? Ishte një moment që Elena gjatë ndeshjes donte ta lindte ndeshjen, sepse u dëmtua në pjesën e kofshës djathtë. Edhe ndërkohë futem, domethënë brenda dhe sjell pak terrorizite. Është finale, këtë do ta fitojmë patjetër, kështu që u rikthye prapë të Marceli. Si është si trajner? Na trego pak. Shumë i mirë. Shumë i mirë. Edhe kur qorton? Shumë i mirë. A kanë vërtet ndonjëherë? Jo. Asnjëherë. Po, kë ke falendëruar ti kur morë këto medalje? Si shisa medalje që ke? Profesorin. Profesorin. Atë falenderove. Shumë mirë. Po familja? Edhe familjen. E dinin ato të familjes të gjithë që ti do ishe kampione që ditën e parë? Po. Kam besuar tek ti? Po. Po sigurisht edhe trajneri? Po. Marcel, si është të servisësh fëmijë? Sepse në qovë se ne vendosim sot unë dhe Alma të mërëmi me taekwondo, komunikimin e kemi kolaj, sepse ndërtojmë kolaj, jemi të rritur. Po fëmijët kanë edhe ato gjërat e veta, ndoshta tekat e veta, i përket pikrisht moshës. Pa tjera. Sa vështirë është? Unë kam pas eksperiencë, sepse edhe më përpara kam nxjerr edhe kampion Ballkani, edhe kampion Ballkani, të rritur flas, dhe është hera parë që marrë një medalje kaq të rëndësishme me fëmijë. Fokusit e fëmijët është normal që është më i madh dhe është shumë e vështirë puna me ta, sepse le të themi janë deri diku të përkëdhelur dhe te familjet, sepse kohët kanë ndryshuar dhe nuk janë më siç kemi qenë ne përpara. Kështu që
Por un jam munduar që të vendos një marrëdhënie jo frike, por respekti me sportistët e mi. Pra askush nuk më ka frikë, por patjetër që çdo kush ma dëgjon fjalën e padiskutueshme, sepse artet marciale këtë kanë thel disiplinën. Kështu që nëse vendos disiplinën të parën, më pas çdo gjë tjetër vjen. Po për ty personalisht, sepse të bësh sportist i taekwondos është gjë tjetër, dhe të bësh trajner është totalisht gjë tjetër. Sigurisht kanë është derivat i njëra tjetrës, por ti vet si nise? Pse taekwondo? Unë e kam nisë totalisht rastësisht, domthonë ka qenë një mes miq, babai im ka qenë moshën 9 vjeçare kam nisë. E kam nisë le të themi si sport, si hobi, duke parë këto inspiruar nga filmat me Van Damme atë kohë edhe këto. Më pas e nisa edhe më seriozisht, dola kampion, për rreth 7 vite kam qenë 7 vite kampion Shqipërie, kam qenë përfaqësues, kam marrë medalje ballkanike, kam qenë botror. Më pas u mundova të jap kontributin tim si trajner, ku kem pas arritje, siç thash më parë, disa çmime të para, kampionë. Por ky ishte le të themi një nga çmimet më të rëndësishme që kemi marrë edhe si federat, por edhe mua personalisht si trajner. Ka përmbush. Po Elena, ke ti një lëvizje tënde që e ke pikë fort, që kur vendoset kundërshtarja për ballteje, ti me atë lëvizje mund ta fitosh, e mund. Po. Si është kjo lëvizje? Kështu. Me këtë e rëzon direkt? Pa. Me kërcive. Wow. Pa mirë, të është dashur shumë kohë ta bësh këtë lëvizjen? Apo? Pak. E kishe dhe unë ti? Pak. Pak. Edhe ne na rëzon me atë lëvizjen. Mund ta provojmë nëse do. Marcel, cilat janë benefitet e taekwondos? Çfarë i bën taekwondoja që njësë njërzore? Qo fizikisht, qo shpirtërisht? Artet marciale ne i dim që ka një ndikim të drejtë për drejtë në gjendjen tonë emocionale. Nuk është thjesht një sport. Patjetër. Prandaj quhet art marcial. Patjetër. Siç e thash më parë, nisim me disiplinën që është thelbi i çdo arti marcial, sidomos në taekwondo. Më pas kemi rritjen e vetbesimit, performancës, posturës trupore, që studimet e fundit kanë, le të themi, doktorët gjithë orientojnë fëmijët që kanë probleme me posturën apo probleme të ndryshme kockore. I orientojnë drejt taekwondos, sepse është një nga sportet më i përshtatshëm, duke mos pas as pesha, goditjet janë të përqendruara, bëhet lëvizja komplet totale e trupit, pra nga këmba deri tek pjesa e shpatullave. Pra është një sport gjithë përfshirës, ku tash fokusi disiplina, vetëmbrojtja, rritja e vetbesimit, e shumë benefiteve tjera, fuqia motorike, tjera, tjera. Elena, ty, ç'të mirë të ka sjell taekwondo? Çfarë ke fituar ti nga taekwondo? Përse një kupë dhe çmime. Dy medalje dhe një kupë. Po këto i kemi këtu, po. Shumë në të përditshmëri, çfarë të ka mësuar taekwondo? Lëvizje. Lëvizjet. Ke shëndet më të mirë besoj. Po. Edhe një qëndrim më të mirë se në taekwondo ju keni qëndrim shumë të bukur. Po. Elena, të ngacmojnë shokët dhe shoqjet e klasës apo të kanë frikë meqense ti bën taekwondo? Kam çik frikë. Të kanë? Po. I ke treguar në dokuj ndonjë lëvizje, ti ka ngritur nervat dhe i ke thënë hajde se do ta tregoj aty. Mhm. Na thuash. Ka qenë shok apo shok? Shok. Edhe çfarë tha ty? Un kam frikë nga ty. Nuk kam frikë aty. E ti ç'bëre? Jo, ka. Kam frikë. Ka frikë. Thënë un kam frikë aty. Dhe ti çfarë bëre? Nuk të kanë ngacmuar. Tregove një lëvizje? Po. Vetëm i tregove lëvizje, nuk është se Nuk i gjujta, po më bëra kot edhe i tregova një lëvizje. Dhe i prap të pati frikë pas asaj. Dhe iku me vrap, besoj. Po. Po shoqet besoj të kanë shumë qef. Se ti je fantastike, je kampione tashmë. Gjithë klasa gëzon për ty, apo jo? Po. Pse jo, edhe ne po gëzojmë këtu për ty. Edhe mësuesja. Çfarë do të mësuesja për ty? Thotë që jam shumë e mirë në klasë, edhe në taekwondo. Je edhe në mësime e mirë? Po. Çfarë vajze kampione? I bën të dyja shumë mirë. Elena ka një karakter shumë të fortë. Duhet të them, në moment që doli kampion e Shqipërie, në Vlorë, tregoj një episod, domthonjë që është realitet, sa po është futur, bashkë me prindrit e saj, ka pa kupën më të madhe që ka qenë aty, dhe ka thënë, mami, unë do fitoj këtë kupën. Edhe, vërtet domthonjë e fitoj, edhe është ka një karakter shumë të fortë. Madje në palestër mundohem ose fus me vajzat, po kam fituar ta ndesh me çunat se me vajzat kam arru. Pra ke filluar re edhe djemt? Pa. Me taekwondo, gjithmonë me taekwondo. Me rregulla të respektuara. Çfarë rregullash kemi në taekwondo? Na tregoj pak Elena, cilat janë rregullat? Që të dëgjojmë mësuesin. E para.
Po rregullat, rregullat e ndeshjes. Përballemi rregullat e ndeshjes. Çfarë lejohet dhe çfarë nuk lejohet të bësh? Lejohet të gjuash, po nuk lejohet të shtysh. Pra gjuajmë por nuk shtym? Tjetër? Edhe nuk duhet të shtym njëri tjetrin edhe të kapim njërin nga bluzja. Asë nuk e bëj. Nuk lejohen. Po nuk lejohet. Ja disa rregulla. Ti respekton gjithmonë, ha? Çfarë u thua të gjithë moshatarëve të tu? I fton ata ti bashkon taekwondos? Po ato nuk do në vinë se thon që nuk kanë lek mamët e veta për të ardhë, se është një sport shumë i shtrejnë dhe, i fort, edhe nuk mund të vinë. Po do doje ti të vinin? Po. Do doje, pa tjetër që po. Nuk është aq i shtrejnë dhe më thonë sa po, që mund të perceptohet. Po, se të gjitha familjet kujdesen që fëmijët i dërgojnë në kurset saktuar. Lidhur jo, nuk është shumë i shtrejnë, po është pak. Edhe thonë që fëmijët... Janë sinqerë. Janë sinqerë. Si është a qëfar ka shëshmija, ta në të fëmija. Mirë. Një gjë e fundit që unë do të pyesem për kurioztare, sidomos trajneri që tha që ti po ja vure sy të kupës, ku i dihet se çfarë ndodh pastaj fëmijët e tjerë direkt i mund. Çfarë shenje jeti në horoskop? E di ti apo nuk e pyetur ndonjëherë për këtë gjë? Nuk kam pyetur. Nuk e pyetur. Mirë, do ta llogarisim bashkë në fund për të kuptuar se nga i buron kjo. Gjë e ka gjithë disiplinë dhe duket sy patrëmbur. Marcel, Helena, qëllimet e së ardhmes, çfarë synoni? Elena është një nga sportistët që unë kam palestër, le të themi nga më të mirat. Sot, domethënë, është kurorëzuar më e mira e palestrës me çmimin që kam marr, por qëllimet janë qarta. Unë pretendoj shumë nga Elena, do mundohemi të punojmë për qëllimet dhe objektivat në vazhdim, për kampionatet në vazhdim, europiane, ballkanike, edhe pse jo botërore, por patjetër që i do të duhet kohë se është akoma e vogël. Elena, kampione bote? Jo, po do ikim. Në kampion e botë dhe dalë, sepse do bëjt dhe botërorin. Do bëjt dhe botërorin së shpejt. Ja ke vënë sytë kupës. Kupë ka tja po medalje? Medalje është jo. Po, kur vish me medalje në botës, mos kujtojnë vetëm atërë gjitha politikanët tanë për sportin të uaj, për disiplinën, po të kujtojnë pak me herët për të të mbështetur gjithë kohës, okej? Helena, unë kam një pyetje të fundit, sepse ne tani duhet të përshëndetemi. E ke menduar ndonjë ditë të jetës të bësh prezantuese, apo të pëlqen të bësh prezantuese? Pëlqen. Të pëlqen. Pëlqen. Po sigurt vish pak këtu ti te ne, edhe ta bëjmë mbylljen e emisionit bashkë sot. Hajde. Hajde pak, hajde. Se duam që në fund të këtij emisioni, kushdo që po na ndjek, vendosë medaljet, medaljen. Ta sjellin, po edhe unë do ta hesh medaljen. Po duhet ta hesh. Ta hesh patjetër sepse edhe kupën. Ne nuk kishim asnjë nga këto tonën. Jo, i morëm hua për një. I morëm borxh për pak. Do të mbash kupën në dorë? Shumë bukur. Dhe do thuash te ajo kamera aty që do ndizet një dritë kuqe. Ja ku jemi, ja ku jemi. Ja aty. Shihemi. Të hënën. Të hënën. Të hënën shihemi.